Sekretari Amerikan i Shtetit John Kerry ka biseduar në telefon me presidentin afgan Hamid Karzai në përpjekje për të zbutur mospajtimet që kërcënojnë ripërtritjen e bisedimeve paqësore me talebanët. Karzai ka kërcënuar se do të bojkotojë bisedimet me talebanët që drejtohen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tha se i pezullon negociatat me Washingtonin për marrëveshjen lidhur me raportet e dy vendeve pas vitit 2014. Administrata e Karzait është e zemëruar pasi talebanët të martën në Katar kanë hapur një zyrë duke përdorur emrin e shfrytëzuar derisa ishin në pushtet nga viti 1996 deri në vitin 2001, Emiratet Islamike të Afganistanit. Karzai ka kërkuar që bisedimet paqësore duhet të jenë të udhëhequra nga afganët. Një zyrtar amerikan ka thënë se bisedimet me talebanët megjithatë mund të mbahen gjatë ditëve të ardhshme.